Mbrëmjen e së mërkurës pritja e gjatë e premierës Bolicë Përkok në kinema Millennium shndrohet në një fest ku bëhen bashkë personazhet e kulturës, showbizit, por edhe politikës e biznesit. Të pranishmit e shumë në numër bëjnë që filmi të shfaqet në LED wall edhe në ambientet e jashtme të kinemas. Është një kënaqësi shumë e veçantë për mua, isha ndruar në një tillë. Nik Xhelila e Olsi Byllyku, dy protagonistët e përzjedhur nga regjizori i ri Aldo Marku, janë motori i jetësimit të historisë së investigimit për krimin e organizuar e korrupsionin në zhanrin aksion-komedi. Një nga motivet kryesore ishte edhe skenari që regjizori njëkohësisht e ka shkruar, Aldo. Ai ishte situa që një motivet kryesore që pranova mbindi. Për këtë projekt, që deri tani ne kemi kaluar në set, marrëdhënie me Olsin, me gjithë aktorët e tjerë, ritmi, çdo gjë ka qenë shumë pozitiv. Të dy aktorët kryesor para premierës nuk i fshehin emocionet, edhe pse ky do të jetë i pari ballafaqim me punën e bërë tashmë në radhët e spektatorëve. Në dy eksperienca filmi që kam pas, besoj që ky ka qenë bashkëpunimi i suksesit e kam qenë gjithmonë, sepse që në gjenezën e vetë, në diskutimet e parë që kemi pas me Aldon, kemi dashë që të realizohet filmi komercial më i mirë që është realizuar në Shqipëri. Dy investiguesit kontravers i shkojnë pas bardhjes së vjedhjes së përgjakshme të një valixheje, pas së cilës pleksen banka, biznesi, politika e ndoshta edhe drejtësia. Aktori Arben Bajraktaraj i është bashkuar kastit nën petkat e ministrit të drejtësisë, që orët nuk i ka fort të qeta. Ishte edhe një sfidë. Jo për të bërë ministrat e sotshëm, as të djeshëm, po ata që janë vërtet. Një ja kap thelbin e hallit. Si po që kanë qenë... me aktor të ri? O, shumë lezeqme. Nuk ka aktor 30 vjetër. Ka vetëm aktor. I xhiruar për 30 ditë ambientuar në Shqipëri, filmi ka pjesë të tin, një galeri personazhesh të larmishëm, si sportisti arteve marciale Ervis Bici, aktori Alfred Trebiska, Bujara Siriu ndonse në një rol periferik, shfaqet sopranoja Eva Golemi, e madje, pjesë e kastit janë edhe figura mediatike. Filmi shfaqet për gjatë këtyre ditve në kinema, ndërsa të ardhmen e tij, aktorët e shohin me optimizëm. Si e shikon të ardhmen e këtij filmi? Unë të ardhmen e këtij filmi do të ta them shkurt fare. E shof me dyshin dhe treshin. Po, do shkoj se zbëna ti ku janë shqiptarët, më thonë. Do ka publik shqiptar, po e po. Jo është dëshira, qefi, edhe objektivit.